Ja, përshëndetje miq. Jam këtu me profesor Viktorin, me legjendën e teatrit shqiptar. Edhe jemi duke hongur byrek i lakror, të bëj provat e korçës lakror me ton dhe lakror me domate. Dhe karkalec deti. Me karkalec deti. Si duket? Perfekt. Je veçan nuk e kam provuar. Tashi e di pse ju bezdisa unë zosh edhe darg jemi të zjarmi të dy. Këta gazetarët për vëllai na lujtën mëç. Thonë për profesorin tim që 80 vjeç ka forcë me dashuru akoma. Është e vërtetë? Është e vërtetë. Ej, këti ja morë shatligat që ka ala ta katë me dashuru, edhe unë jam shumë gjeloz, isha la zotin, falë dhe mu forcë, që ti gjaj këti buri kur shkoj 80 vjeç.